Mbas videostime në rrjetet sociale, kjo është viti më i vështirë. Por çfarë po flas? Kjo është viti më i vështirë për të qenë punëtor në një restorant ose në një lokal, edhe stopi në Shqipëri u mor me këtë problem. I dëgjojmë pak. Dhe më besoni, kohët e fundit për të gjetur një kamarier, banakier apo sanitar është kthyer në një sfidë më vete. Kryesoret është niveli i ulët i pagave. Të gjithë po e thonë, problemi se sot nuk po gjen punëtor është pagesa, është vendi i punës dhe është ambienti. Po në dron nuk keni menduar diçka tjetër. Nuk e keni menduar ndonjëherë klienti që vjen ke lokali. Është vështirësi që të përshëndet ose të thotë, "Oh, i kafe." Ne nuk jemi skjava. Në Shqipëri janë rreth 17.000 bare dhe restorante. A dini çdo thot 17.000 biznese në Shqipëri dhe 17.000 biznese sot po vujnë për punëtor. Kush e ka fajin? Nga një ram, supermarketet shprehen se së fundmi stafet e punës kërkojnë paga të larta, por nuk janë të kualifikuar. Punëtor po kërkojnë paga të larta, se puna është shumë stresante dhe kjo është e vërtet. Pronari lokali thot edhe, si ta japun ty pagën e lartë ku ti nuk di ta bësh punën tate. Dhe kjo është diçka tjetër shumë e vërtet. Prandaj kam shumë vite që e kam kthyer qasjen time, nuk trajnoj më kamerier, sepse kamerier nuk trajnoj më kamerier, pse kamerier nuk do thotë të mbash pjatat dhe ti qesh këta tavolina. Është trajnuar, kamerier nuk do thotë të mbash tesh pjatat, por duhet të di shumë. Sa për... Dhe kjo është shumë e vërtet. Po nëse ne nuk trajnojmë kamerierët, ne nuk mund trajnojmë asnjë bartender, asnjë që mund të bëj koktejlet. Pse është ai kamerieri pika e rëndësishme e një biznesi, të një restoranti ose të një lokal? Pse është kamerieri që ai të pret, të akomodon këta tavolina dhe të jep një buzëqeshje. Dhe ditë të maj ata klientët këta tavolina. Nëse ti nuk ke një kamerier të mirë, biznesi jot nuk funksionon. Nëse ti ke një kamerier perfekt, një kamerier që di ta bëj punën e tij, biznesi jot është biznesi më i mirë me të gjithë vendin e tona. Pse nëse ai kamerieri të jep një buzëqeshje, të mban mirë ty na ti do rikthesh këtë lokalin. Nëse ai kamerieri ty të rrim, me të rrim, ti nuk do rikthesh më kja një lokali. Pse? Bëja sam këte. Pse është shumë e rëndësishëm ta fillojmë ka kamerierët, trajnimin dhe ta mbarojmë ke bartendert ose ke menaxherët, se sot sa të boj 2 muaj punë me një restorant, jam menaxher thot. Ose sa të boj 2 muaj me një bar, jam bartender una. Por ta mbyllur videon, fajin nuk e kanë vetëm bizneset. Pikë spari fajin e kemi ne si punëtor, që punojmë pa rregulla edhe punojmë për pak lek. Mbrapa fajin e ka shteti, dhe në fund fare e kanë bizneset. Mos puno pa rregulla, mos puno për pak lek, pak më të marrësh lek që të kalosh muin. S'po themi me mor milionët. Ky ishte mendimi im shipe. Ma tregoni mendimin e juaj këtu poshtë ke komentet, unë tani po ju përshëndes, po ju tham, çao shipe dhe shifna me një video tjetër.